Natyrisht çmimi ishte tepër i lartë, qoftë dhe për një ëndërr të tillë që ka populli shqiptar e ka pasur prej së paku gjysmë shekulli, mos thonë më përpara. Domethënë, këtu duket edhe një herë se sa izolimi i Shqipërisë, sa krim i tmerrshëm ka qenë, domethënë. Mund të themi se Historia do të vendosë dalngadalë krimin e parë të komunizmit në Shqipëri ka qenë izolimi. Nga ky izolim erdhën gjithë të këqijat e tjera. Domethënë, forcimi i terrorit, shtypja e popullit shqiptar, varfëria e tij, tronditja e tij pas rënies komunizmit. Në gjithmonë e më tepër, sa më tepër të kalojnë vitet, aq më i rëndë do duket ky krim i izolimit. Ja më në fund Shqipëria arriti të ma të tërheqë vëmendjen e botës. Pak a shumë si po të përdorim një metaforë, dikur më duket se e kam përdorur, domethënë si ai njeriu që s'merr elektricitet prej dhjetra vitesh dhe merr më fund një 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 në, e merr elektricitetin në formën e një rrufeje mbi kokë, domethënë, e merr e merr të tepruar, e merr të madhe, e merr në kushtet krejtësisht tragjike. Sigurisht si çdo krahasim është i, i pasaktë, por pak a shumë ngjan me një gjë të tillë. A besoni ju ke parashikimet e tmerrshme që janë bërë për fundin e këtij mijëvjeçari apo ju duket se çka po ndodh po tejkalon edhe parashikimet? Në parashikimet në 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 masë botërore unë nuk besoj. Me sa duket pjesën më të rëndë të këtyre parashikimeve e mori populli shqiptar në fund të mijëvjeçarit. Të tjerët me sa duket do të ngelen vetëm parashikime dhe profecira dhe sensacione shtypi. Duket se në Ballkan gjithmonë luftrat kanë ardhur atëherë kur ballkanasve ju është dukur i, i ngushtë gadishulli. Ju biles keni shkruar diku se këta popuj pastaj bluajnë kujtimet, bluajnë në vetmi makthet edhe fillon lufta, dhe lufta fillon në pranverë. Jo, një, këto janë këto janë shprehje artistike, që nuk nuk duhen ngatërruar me me atë çka ndodh në mënyrë të të të, të rrokshme në jetë. Megjithatë një shprehje artistike tjetër ka qenë edhe kjo që zakonisht në Ballkan mbas zërave për paqe shpallet lufta dhe nuk ndodh e kundërta. Në fakt, kështu ka ndodhur edhe tani. U fol për një paqe, u nënshkrua Rambujeja, po menjëherë nisi lufta. Po ka një të vërtetë universale në këtë gjë natyrisht. Edhe kjo ka një ka një logjikë të brendshme, domethënë Flitet për paqe kur një forcë e errët agresive pregatit pregatit sulmin për të vënë në gjumë kundërshtarin. Kjo ka ka mijëra vjet që me sa duket është në botë, është vërtetuar shumë herë, është dëshmuar shumë herë kjo gjë. Keni shkruar në librin Tre këngë zie për Kosovën se ndoshta mallkimi i erdhi Kosovës, sidomos mas fundit të luftës në në Fushë Kosovë, ku otomanët mbas largimit mbollën aty gjakun e perandorit të tyre, e Sultan Muratit të, të parë. Nuk ka asnjëherë një përkim të plotë, bile as të përafërt. Letërsia ka gjithmonë një një shkëputje nga ajo që quhet një mendësi e përditshme, e kapshme nga të tjerët, dhe mund të krijojë edhe keqkuptime. Prandaj nuk duhet bazuar shumë në figuracionin artistik për të shpjeguar atë çka ndodh sot.